Fushbeteja e vërtetë e zgjedhjeve amerikane janë të ashtu quajturat shtete të lëkundura. Pikërisht aty zhvillohet dhe lufta më e ashpër politike. Këto shtete janë ato që vendosin praktikisht fatin e zgjedhjeve. Në presidencialet amerikane fituesi nuk përcaktohet nga vota popullore, por secili shtet ka një numër votash elektorale, të cilat i jepen njërit prej kandidatëve ose tjetrit në varësi të rezultatit të votës popullore në atë shtet. Ky sistem zgjedhor, sipas të cilit fituesi i merr të gjitha, i nxit kandidatët të bëjnë fushat më intensive në shtetet konkurruese, ku fitorja mund të nënkuptojë shanse më të shumta drejt shtëpisë së bardhë. Mbi 10 shtete konsiderohen vazhdimisht të lëkundura, sepse kanë pasur garë të ngushtë në zgjedhjet e fundit presidenciale. Por 6 prej tyre janë më të rëndësishmet këtë vit, edhe për shkak se popullësia e madhe u jep më tepër vota elektorale. Ato janë Arizona, e cila ka votuar për republikanët në çdo zgjedhje presidenciale që nga viti 1952, me përjashtim të fitores së Bill Clintonit në 1996. Ky shihet si një shteti prirur drejt Bidenit dhe kjo për shkak të rritjes së elektoratit demokrat mes votuesve periferik, teksa shtohet me shpejtësi dhe numri i votuesve hispanik. Florida është një shtet kyç në këto zgjedhje. Mendohet se po e mori Biden e Floridën, Trumpi do ta ketë shumë të vështirë të siguroj 270 votat e kolegjit elektoral të nevojshme për të fituar. Ndërsa nëse Trumpi fiton në Florida, Bideni nuk e ka rrugën krejtësisht të mbyllur, sepse ka edhe mënyra të tjera, ndonse jo dhe aq të sigurta, për të marrë votat që i duan. Pennsylvania. Biden i ka lindur aty në qytetin Scranton dhe e ka vënë vazhdimisht theksin tek rrënjët e familjes së tij nga klasa punëtore, me qëllimin të tërheqë edhe votuesit e bardh pa arsim universitar, të cilët Trumpi i bëri për vete në 2016. Michigani, një shtet prodhues, është goditur rënd nga recesioni i shkaktuar prej pandemisë, me më shumë punë dhe biznese të humbura sesa në pjesën tjetër të vendit. Presidenti ka inkurajuar mbështesit e tij të fajsojnë guvernatoren demokrate të këtij shteti, Gretchen Whitmer, për mbylljen ekonomike. Wisconsin, ku ka shumë komunitete të bardha rurale dhe punëtorë që përbëjnë pjesën më të madhe të mbështetësve të Trumpit, ishte e shteti i kthesës që matematikisht e nxori republikanin në krye në 2016. Sot ai renditet ndër shtetet më të goditura nga pandemia e u bë dhe fokus i një debati kombëtar mbi drejtësinë racore. Në Karolinën e Veriut, me përjashtim të fitores së Barack Obamas në 2008, kandidatët republikan kanë fituar 9 nga 10 zgjedhjet e fundit presidenciale. Por analistët vënë re një ndryshim të gjerë në demografinë e pjesës jugore të vendit, ku një popullsi gjithmonë më e larmishme mund të ishte në avantazh të demokratëve.